E uet për nevoja shtetërore, jo për nevoja prodhave televizive. Juve. Është i obliguar me rreth në publik apo? Jo, as mos rrahasi. Shikoni, shikoni to mirë se bio pa zore. Nuk ka lider normal, lider normal, po nuk ka që del e thot e i thot çortis vetë flu, çka flu. Çe nuk ka, shiko. Po ato që thanë e gjimajevet. Ka pas si jam avëshje me Ukrainën. Ka valu flamuri i Ukrajinës Mosk edhe ka fillu lufta. Wow. Edhe me nga njoft Sevilla, wow. Edhe me valuaj flamuri i jun në Beograd. A përshë që po mui ka dha të emë në ashtu. A përshë që lufta s'ko nuk po lidh një kërkun, një gjorë një prol e i rishit, jo. Që po mundoni me imponu, ja. Me një teori. E ki një problem, shiko, se zhe ki teorin e marxist-leninizmit mi luftën jo, dhe më rëtja përgjusme popullore. Lufta është mu një sa poqës. Me gjujt me pushe, jo, në kontekst e lëso shumë shumë dimensionale. Unë jam 5 vjesh ma liberal që ti. Bravo për ty. Bileti je mu i me thonë që je pol ama konceptin e ki të te kaluar në luftë. Polpotit, o ne, mbrojtja popullore. Konceptin e luftës e ki bardhezi. O, ka, o, ne bardhezi. Dorën zemër, ne që e përmendin mbrojtë popullore. Se përmendin mbrojtë popullore si koncept, po si ide, se gashë nuk e kishtë. Sot Kosova e ka një FSK, e cila pretendon mu bo ushtri e modelit të NATO-s. Dhe nuk mundet me asfishek me ble jashtë standardit NATO-s. As fyshek s'lon me blima. Shumë mirë, në regullë. Por, do më po sektorte kibernetikë ju kushton këtu. Leni, shiko zoti Goshi, se ti e kon shumë mirë gjonë që më purat fondin e famshëm të mbrojtjes. Fondi popullor, që ishte komplet në kundërshtim me modelin e NATO-s. Komplet ishte, budalallak, naivitet, fatal. Dhe tash po dolin, po thojnë, ati që ka për i thojnë pohlet, një fond i pa përfilë shumë. Do më onë asë një milion shumë lejë. Kështë në denë qarë budalaki e ka shku e këni që gjendjen vë. Me boha i gare me ushti. Halil Matoshi. Me boha i gare me mbrojtje. Me boha i gare me luftë. Po lufta nuk ka PlayStation. O njerë. Oshtë, oshtë. Ata bajraktorat me që stikë. Me PlayStation. Ano kom për shtypën që lunë PlayStation. Bajraktorat me që stikë. PlayStation. Në është ka më kalosat në sjetës në do. Me që stikë bajraktorat. Ne që lunë PlayStation. Po jo, zoti sa tipu, na nuk kemi rritë me PlayStation. Se mu rrit me PlayStation e din që bajraktora përveqen me joystick. PlayStation është para luftës Kosovës. Një pyetje, Halil Matoshi. Një shtet normal, demokratik, a duhet me pas strahimore apo nuk duhet me pas strahimore? Nuk jam i thirrur në me fol, por ato janë ekspertë sigurisht. Apo, a duhet ashtu? Zoti Spahiu. Ti me ato një rritë që ke... E, tash për me ta knosht ty e bën, unë mu i më honë që duhet. Por nuk jam ekspertë jasoj fushë. Mirë dhe shqyqë, në vajlës, së është të thonë me konë ekspertë për gjithë shka. Po duhet me pas. A i ka Kosova? O, Zoti Spahiu, dëgjoj, po ta thom edhe një fjalë. Në rrethona, në rrezik potencial. Në raportin e forcave, Spahiu, mëso me ngunë ja. Po. Në raportin e forcave, në cilin jemi, na edhe Serbia, hiç abstrahoje NATO-n. Ti zgjuan me hinj jashtë në strahimore se vjen zënë çatu. Me Losjell të gulfo. Po, s'është të thamë. Po, më falni, më falni. Se na e njohëm raport dhe forcave shumë mirë. Ju që dëni me bo hajgare. Ju që e mërë një luftën si Tomi Angjeri. Ju këni probleme. Na s'kemi probleme. Na s'kemi përjetu. Që në kusur dit, shteti fuqishëm Izraelit, e ka sulmu Gazën, edhe jenë vëra 25-6.000 veta dhe i qëtash, e në plagosja 60.000 veta, edhe prapë se prapë po luftohet, po rezistohet aty. Qa po do me thonë me këto? Po do me thonë... Qilu me morali kësoj heqoje? Morali kësoj heqoje është se ki raporti forcëve frikë. Serbi, Kosovë... Qa je për të fërti? Po qa je më të fërti? Ti të një me malë? Po më nashta jam. A e ka luftë? Po pse s'ke shku luftë? A e ka malorë? Që në nëziko? A e ka luftë është luftë dhe ti? Po shkojnë që se vjenë? Që s'ke shku? Po dinolë të nolë ta me sot shka në bërgjë. Më shkojnë me e polu se ti që ka në luftë. S'ke pos kur gjonë dorë, o zëti. Ke pos kreti, ke pos. A Serbia nuk është majo që ka qenë? S'ke pos moral. E as Kosova s'është majo që ka qenë? S'ke pos moral.
Nëse ke pas moral. Ke pas moral. E tash kush s'ka moral? A vlad, tash është ushtria profesioniste. Smirë është timi atë në energji. Po jo në ekspert atë mirë në atë. Po ne çamo edhe ushtri profesioniste. Edhe jo në ekspert atë NATO është të cilët çdo ditë të dëvin me ti çysh edhe bak. Edhe bak. Edhe bak. Çfarë kanë gjë kur? Edhe bak. Ato se po të palidhje. Jo në ekspert atë NATO që dëgtojnë pas se kanë hatma shoh. Ato shi edhe gash. E jo ti edhe ligji. Po, matoshi. E ti po sa çesh? Gash, cili është efekti i këtyre deklaratave? Ta e zbresin pak topin... Shko analiz, kjo budalallak. Mirë, Matoshi, a ka mundësi të diskutojmë, bashkëbisedojmë me zotin Gashi? Thash po e zbresin topin si Zidani në teren. Edhe pse si Zidani është fështirë. Në shekullin e rritë, mas luftës në Ukrajinë... Cili është efekti? Po atë? Konkret, le Ukrajinën, tani... Cili efekti flasim, konkret, për shka e kika? Që po jepet alarmi për luftë. Cili është efekti? Efekti i parë konkret është hapja e syve mbi rrezikun potencial të cilin e thotë qeveria amerikane, e që është Serbia hegemoniste dhe Serbia ekspansionist. Kuj duhet i hapën syt? Bashkësisë ndërkombëtare. Pse, i ka të mbyllur aktualisht? Popullatës vendit, edhe ky është efekti i parë pozitiv i hapjes së syve. Ba. Dhe është jo vetëm ky i parëndësishmi. I dyti, që është edhe si me quajt side effect, efekt anësor, është vetësimi. Jo, mos ta quajmë tash për vigjilencën e qytetarëve. Vetësimi për rrezikun real të aty në bazave të avancuara ushtarake sërbe, pa marrë parasysh që e ki NATO-n këtu, se ato Serbinë se kalon metë me shku bazën ushtarake atje Notting Hill me sulmu, po shkon të banë qësi inkurzione,